E miq, sot kemi ardhë këtë Mercedesi për të bërë një test drive me EQS-ën e re dhe do na shoqëroj Endri, një në shqicat më të mirë të kastrotit. Hajde. Po të hidhe që. Ndri, në të regu diçka për makinën që në të gjohet, për mund për mduket një experience creator e është, të rapuar që jupi makinë elektrike të Mercedesit, edhe për e shej realisht. Atëherë, Amarildo më thotë sepse je në versionin më të mirë të makinave elektrike që Mercedes-i ka prodhuar. Kjo është një EQS 510 me 544 kuaj fuqi. Kjo është një vetur që ka kuaj fuqi dhe një makine super sportive, rehatin e një versioni siç është C-klasi, por vetëm se në versionin elektrik, 100% elektrik. Duhet bëj një pyetje që është shumë e rëndësishme dhe që është pyetja por në fakt që ka çdo blerës kur vendos me blej një makinë elektrike. Po sa kilometra autonomi ka kjo makinë? Atëherë, këto kanë një autonomi prej maksimumi 770 km. 770, kjo është maksimumi që bën. Duke llogaritur që ti në momentin që ti je duke ecë, çdo gjë konsumon vetëm me bateritë. Ambientalit, ndriçimi, kondicioneri, akselerimi që ti bën. Normalisht këto kilometra mund të shkaktojnë uli të vogël. Por që po flasim një uli 170-100 km. E kuptoj. Provojmë një herë si e ko startin. Startin e paska super të bukur dhe ka një njësi si kur nuk po marrën fuqia kësa e makinë. Atere, këto kanë vetëm një mash. Kjo është ajo që të makina është shumë shpejt. Sepse nuk unë batë të kohën për të ndru mashët, po ka vetëm fillime. Endri, me qëfar që mi këndojnë këto makinën të rekë? Atere, afërsisht, EQS 510 varjojnë nga 120 deri në 160 lira në varësi të opsioneve. Është një gamë pak e gjerë e lëvizje shmimit, por duke qenë se ka disa opsione që kushtojnë shumë. Duke përfshirë dhe këtu hyperscreen, kjo është një ekran më i madh që është vendosur njëherë në makinë. Është 1 metër e 41 cm nga fillimi në fund. Totalisht ekran. Është teknologjia me touch besoj, jo atë me touch. Edhe kjo është me touch e gjithë. Është LED teknologjia e fundit e rezolucionit të një ekrani. Tani çdo gjë është e komanduar, këtu ke edhe një të personalizuar për pasagjerin që edhe ai mund të vendosë njëri me GPS-in, mund të vendosë njëri me radion, ndryshimin e radios, ndryshimin e volumit. Ka është një njësi e po përvumë në herë. Unë kam një shumë lojë makinash, por njësia që tjep ky Mercedes, kja ka krejtë një vetë njëri. Le që ka një komunitet si ku të ishe një lundër, jo si ku po e së rrugë, po si ku po lundronë ka që butë, ka që hame dhe më rrugën. Kjo e që sa është që të ryshe pjesa jashme One Go Design. Ka një form aerodinamike, vjen pak si kupe, sepse kjo është makina me vërkimin më të ullët, me forcën e ajrit. E kupto. Ka aerodinamike më të mirë. Ka formën e dizajnit shumë aerodinamike. Për arsye që të bëjë sa më shumë kilometra. Kjo është totalisht elektrike, por nuk bën zhurmë. Por këto, Mercedesi ka kriju një zhurmë artificiale të brendshme. Interesant. Të cilën në momentin që ti je në dinamiku sportiv që ne do të provojmë tani. Po, është e pafat. Kalon në sport, po makina bën një zhurmë ti po ti hapur të akselerosh. Ja, interesant. Domthon ti simulon zhurmën e makinës, zhurmën që ti të zakonisht që ti të ndihesh si por është një makinë normale. Si sa interesante. Shumë interesante, shumë. Hey Mercedes. Change sound experience. Shumë interesante, shumë interesante. Po më pëlqen shumë. Indri, si funksionon kjo puna e leasing? Lutem, ju keni ne i lidhe me një nga bankat më kërcuar? Atëherë, klienti mund të operojë me gjitha bankat që ai zgjedh, nuk ka problem fare
për ne është rëndësishme që banka të ofrojë leasing. Okej. Okay. Dhe është një marrëdhënie që zgjidhet ndërmjet klientit dhe bankës, ne jemi palë tre. Okej. Okay. Normalisht funksionon. Klienti 23% e bën para pagimit. Pjesa tjetër e paguan me këste deri në 5 vite. E qartë, e qartë. Shumë e qartë. Interesi varion normalisht në varësi të bankës dhe në varësi të klientit, raporti që ai ka me bankën. Shiko, ende i deshat me të pyet një gjë, sepse nga mitet që un kam dëgjuar, këto makinat elektrike duket sikur e kanë jetën e shkurtër. Në fakt, si bateri ose më mirë me thon si makinë me rikarikim, sa është koha që mund të përdoret kjo lloj makine me të njëjtën bateri po flas. Bateria më e këtu mund të bëhet vështirë. Por këto makinë bën nga 1000 deri në 2000 cikle karikimi. Okej. Okay. Kjo është në varësi të eficiencës së përdorimit që ti bën makinës dhe baterisë. Që të thot, një cikl karikimi ti bën 700 km afërsisht për marrë. Në rast se ti bën mesatarisht 1500 cikle karikimi, do të thonë që makina shkon pothuajse 1 milion kilometra. 1 milion kilometra. Kështu që nuk duhet të shqetësohesh fare për pjesë se sa kilometra ose do prishet bateria. Atë ka ka puna mirë, i ka gjallë lekë vetë për 1 milion kilometra, kjo është e sigurt. Një gjë tjetër shumë e rëndësishme për të shqetësuar që kjo makinë ka garanci bateria, ka garanci 10 vjet ose 250.000 kilometra. A ka një servis të autorizuar për këtë lloj makinash në Shqipëri? Atëherë, siç e dimë ne jemi Mercedes-Benz, fajsuesi zyrtar Mercedesit në Shqipëri. Dhe gjithashtu kemi dhe patentën dhe certifikatet e nevojshme për të kryer gjithë shërbimet e nevojshme të makinave elektrike. Unë kam pas edhe së më përpara, por këtë lloj komoditetit edhe këtë lloj knatësie të eksperiencës në ultim nuk më ka dhënë asgjë që kam pas përpara. Alenga dhe Ti njerë në eksperiencë, o ti si pasajera, po jo? Ta jep identik njësin e pyllit, njësin e mjeqenjës, njësin e relaxit, një eksperiencë shumë e bukur. Kjo është një shkaj që afrojnë një cilës në. Ti të vijesh, të ta një shkomod, dhe të fa në vëndë e gjithë si të të. Amarildo, tash për të pysën ty, si të duku thimi me EQS 510? Experience? Shumë e bukur, e pa përjetuar në njëherë. Si me ndonë, është zgjidhja e duhur për Shqipëri, apo? Unë besoj që i ka arë momenti për të bëhet shiftin në shumë printer, edhe kjo lloj makinet i ka të gjitha parametrat që duhet ketë një makinë e mirë e këtij niveli. Po me Giron ishte një experience shumë e veçantë edhe jam duke menu seriozisht. Të shkëputën nga karikimi, më të përbash dhe vetë Amarildo, shumë e thjeshtë, thjesht është typisht butonin. Ata butonin, po është ty. Ta kuptosh që po shkëput dhe në vetëm e shkëput dhe mund të vazhdosh. Ok. Shifëna. Më duket se gjeta një klient potencial për makinat elektrike dhe tani dhe shkem bëjmë një deal me Amarilda dhe sën që do të ambyllim. Qo se bëjmë qmimin se për njërsh nuk e blej. Ndrim me apartament. Besoj të këtë përqyri eksperiencën e mërësesh, shumë eksperiencë e kërë. Nëjësi, gjithë mosa e rëndalimë të detereja, do të të thëmë, shumë përishë, këmë i prezentim, shumë përishë, nëjësi.